Betojem, sikur dors ka me mprek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betojem, na virgjinin të me të priachme. Ti që faj ku? Tu kisha e zata minde? Mark. Klozio. Ashtë në lume një botë pun të burave. Se në lume me prejkë pushkën. Qoj! A është e vatvurin ati. Ka kanë gru. Una volta mi hanno detto che siamo più liberi di quanto pensiamo. E liberi di che? Liberi di non essere per forza qualcosa. C'è kanë gru sur chiodit për ne. Deri në fund, arriti kjo dit Qenë ka sosur, kupa me ver Në shtateshte që kupen, kupen vetëm me pin